Jo, shumë me modal. Po, ka me le. Po, jo. E, po, bre. E, po tani? E, ah. Ma që të gjallin për të mani? Që dy vjetë këmë folë. Ka u ma që kënë të Allah, në e. E, pa, bre. E, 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 përzoj pulla dhe e të E, po, po, po. Jam të gjysë dhe veç ti me një, këtu kam dalë mota, fola. Ku me nusa të shkijet në që jemi pa munga këtu. A nuk shme? Ajde, ma fese, si ma fese, se dini këto sa në sëja. Ua, me avde, po pore ka dekë. Pa djali! A jemi? Qysh je? Valla e vetë marova për një shpine se tu dreqin e ta. Që e ty Benedikt. Jo, e një mirë, shka po boni? As një një në për po mi apru me shnoja. O ti ka mos ju thuj, po ma ka frikë tyve. U mytëm, në vetë marrë na prishë. O, zotë ëndra, s'di shka u bo me këtë milet prish. Ja, s'di unë. Papa, ja qiva një. Shka u bo me dreqi? O, ti djallë! Drek marrë o kështë. O, ti djallë! S'bën tash më fol. Për shka u bo tash? Unë është mima. Ha, një unë me kjeki. Po e gjithë do tash me nërë? A mi porë tash? Pa porë, për dështë tash. Unë është trujet, pa porë. Ajde, ti bi me porë, këtë me vjetë djalli, hajde. E, fali. E, Shko porë.